Në orën 20 ka nisur ndalim qarkullimi në të gjithë vendin tonë pas ashpërsimit të masave nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Hyrja në fuqi e orës së re policore si mas përndaluese për mos përhapjen e koronavirusit duke se i ka bindur edhe qytetarët në Lezhë. Në rrugët e qytetit mbas orës 20, rrugët janë boshatisur, qytetarët dhe automjetet janë drejtuar drejt banesave të tyre, po ashtu edhe bizneset e kanë respektuar orarin duke u mbyllur në orarin e përcaktuar, ndërkohë policia ka shtuar prezencën e saj për monitorimin e zbatueshmërisë së masave të reja anti-Covid.